Mirë më të zërë ishte gjithë dhe unë jam pozicionuar të shmë të këndi intervistës dhe në fakt kam intervistë shumë interesante me mua në studio është bashkuar zonja Kadife Karishi e cila është pedagoge Akademi në Akademin Momentum. Mirë dhe mirë se Mjë Dhe ti e nga të të fëtuarët që ti kur vjenë nuk vjenë duar bosh. Pa tjetë. Sepse në kesë jelë besoj shiet se qfar kemi prezente në tavolinë. Kemi artë me fruta, që dhe thot i kemi gëdhëndur të këto fruta që ne shohim, të pak të në ajë sa mund këptoj unë se janë gëdhëndur, ke shkruar, ke vizatuar, si të ka njësru kjo kjo dhe së? Sa e letë është ta bësh këto edhe për qëfar e bën? Atere, kjo që bëj unë është pasion dhe artë. Dhe frimëzimi për këtë loj arti mua më vjen nga dashuria për të bukurën. Dhe këtë të loja arti, unë mundohem t'ja utrosmetoj të rive, që japë mësim në Akademin Momentum, në degën e miksologjis edhe në dekorimin e pjatave. Mm -hmm. Do më thënë, ë, është posacrërisht vetëm për dekorimin e pjatave, dhe no. miksologjia meret me? Meret me pjesën e barit. E barit. Mm -hmm. uh, si t'ka, do më thënë, ti vetë, si t'je përduar shë për të bërë këto? këto... Që para gja viteve, unë, e kam patur këtë pasion që e re, edhe para gjash viteve unë këtë filova ta tja u bëjtë afrëmë të mi, familjes time. Ata i përqyën? I përqyën, pas, pas disa vite shmendova pëse jo mos e hedhe në trek ku kam uhum. bërë datë lindje ndryshme, fejesa, dasma. Tani, unë e koptoj që tek shalqini, për shumbu, mund të bëjë, duke shumë se është frut, i cilë është gogja i math, edhe mund të shkruash, mund të ke hapsirë. Po tek frutat vogla, si, si e gjenë uh, hapsirën për të shkruetur, apo për të vizatuar diçka? Ajo është gjithë pjesa e artit që ti të arisht të ndërysh edhe të të voglat, për shumë të një panxar të bësh të rëndafilin. Atëhere, kjo është Æshtë, panxar? është kjo këtu. Ne po i preke me dorë, por... Ska gjë. Kjo është është i për? është i bërë. Edhe është uh i bërë vetëm me këtë thikë. A, thik vogl, a po thik vogl, fa, ti përdojnë një thikë të vogël, apo së të fatë, vetëm që ti t'i gëdëndësh uh, gjitha frutat. Uh -huh. Okej, okay, unë sho e shtrydhe, që gjithashtu ke bërë një të rëndafil. Sho, uh, kjo dojtë jetë një mollë, është mollë e kushe, uh -huh. mollë të kushe, me karotë, me karotën të keqenë se është gogjaj në ngurtë uh, si frutë, si a bënë që ta, ta, ta menagjosh? Edha jo do... Ka, karotën e kemi këtu ndërko. Uala. Voilà. Ja. <laughs> një të shumë i bugur. Aha, si e bën me karotën? Uh, Mënyra si unë e bëj. Mirë, në dhe bëjmë live tani. La. Ti do nga bësh një të live me karotë. Do më thënë, si kjo që kam unë në dorë, do nga e bësh në këto momente. Le të filloj puna. <laughs> <laughs> Mirë, ndërkoj terë. që ti e bëndë dhe edhe do nga flasë është pak. Pa tjetër më thuaj pak gjënë më të qudishme që ke bërë me fruta, ose frutin më të qudishme që ke gëdhëndur. Më i qudishme dhe më i vështiri është kungulli. Kungulli pëse? Se është shumë i fartë në të gëdhëndur. Në kungulli në kemi këtu, apo jo? është këtu. Po, Edhe... është i vështirë. është i vështirë në të përmërë. E bën me pot një po të stafat? në thikë, apo përdorë thikë, mm -hmm. apo stafat? Pasaj këto mola, uh... Molla, Shalqini, Kungulejshkat, Kungulesh, gjithë përimet e tjera janë më të leta për të punuar. Për të punuar. Mua më tërhoj që i vëmëndjen shumë, ndërkohë që ti vazhdojnë. Kjo është me Bostan? Jo, ajo është pjesa e Kungulit. A, është Kungulit dhe kjo? Kungulit që është këtu, po. është marë pjesa lartë dhe është punuar një të rënda fili madhë. Wow. Unë vërrej që e parët të të pyës, sa uh, zgjasin, sa mbjetojnë këto? se pastaj kam bështipën që si fruta që janë, si ferime, vjen një moment që... Këto bëhen zakonisht për për pjesën që ti ke një datë lindje, mm -hmm. për të mbushur tavolinën, që mund të uh, jetë për pjesën e vendit. Pasta e mund të konsumohen për të ngrën, apo? Normal që konsumohen, se ato punojnë në, në shumë i gjendë të pastër. Mm -hmm. Në thënë bajnë do rezat për kate? Bajnë do rezat, frutat lajnë me krip, me sot buke, pasta i fillojnë punohen, gjdo e disinfektuar, Sa mund të mbjetoj një një vepër arti vogël, po themun nga këto, për sa ditë De... që frutit, mosiki, lënguive, që mos, thaet, mos të tajet, luet... mos të qëtë... Këto bëjnë brenda ditës, faktikish, mm -hmm. kurse kungulli ose shalqini edhe mund të shkojnë. Në më gjatë. Në më gjatë. Përse mm -hmm. këto që janë për të konsumuar, banë për pjesën e eventit. Po, unë shol... shalqini në kemi nga pjesë a jashtë me të, të punuar. Ti ke shkruar a bëtës me logo në emisionit tonë. Dhe me këto njëra po, shumë të bukra. Dhe ka punuar në të dy anët. Po, ne do të kemi mundësi të atregojmë, nuk e disë të sa do mundën, por nga anët tjetër... Unë jam munduar... Po, nga anët tjetër ne, ne kemi flamur. Shqipërin, flamurin Shqiptar. Unë ka ishtë po e lësë, se nuk pas kam fushi, për ta <gjali> se që ka pesh gogjarën. Kemi dhe flamurin Shqiptar, Ti e, i pikturon, bë një skic, fillimisht, pas po. taj fillon dhe i gëdënd? Po. Të flasë për pjesën e frutave që kanë si përfajshe të tilt madhe, se për këto të voglat nuk është e nevojshme. Jo, nuk, nuk është e nevojshme. Ti është pjesa e shalqinit, kur unë uh -huh. duha të bëj një piktur, qoftë të kam bërë edhe portrete. Edhe portrete? Edhe portrete. Mund t'i për portretet? Po. I bënë? Po, i kam bërë. Uh -huh. Kam bërë Ka shumë portrete. Ka metodik tjetër të të bërit portret? Uh, metodat tjetër e portretit është ti mund të marrë shfoton e personit në fjalë që do të bësh, porosin, e vendosë në biflet, e në gjithë dhe fillon e bën. Pisa tjetër është pastaj gëdhandja që do shumë kujdes. është proces më i vështirë të gëdhandja, që sa ta pikturash. Êshtë më i vështirë pastaj, vash. se do nëzirë syrën, do nëzirë shpjesë të fëtirës. Por gjithështë i ke përafruar, do më thamë kushe shë për herë të parë, foto, o, shumë kam e të vërtet filani, ose... Po, kam bërë shumë. Mm -hmm. Për më shumë mund të shikoj në Instagram tim. Na, këtë e faqen të ndë dhe po, cilën e ke publike, dhe po, kush mund të hy, mund të të shofi, mund të të kontaktoj gjithashtu për në ditlindje, festat të ndryshme, për të marrin për fëmijet e veqëllë, kur kam festat ditlindje, apo në gjithdo... Në gjithdo event. është mm -hmm. bërë bër shumë kërkes, është shumë e përqyshme dhe është dhe bukur. Sa kodë duhet minimalisht për të bërë një pun të tjelë? Flasë nëse se punët beso janë të ndryshme njëra nga tjetra, për shambull, për punën për, për, që ke bërë me kungull. Sa të shtash? duke që nëse dhe kungull i the që është nuk e kam pështirë. Tisht e jam fokusuar asaj që kam projektuar për të bërë, për normalisht që do, do dhe ajo kohë në vetë. Për sa, me orë, flasin me orë, për të bërë? Për shumë këtë, dheri në gjysëmore, kungulli. Në gjysëmore? Gjysëmore. Për nuk që nga kohë gjatë me të mbrejten? A, unë, apo është e lovëshme? Në tjelimet e mija, po, me janë dashur orë, se deri sa unë ka mësurë Kurse tani, po tush se janë përsi profesionistë. Ndërkosti pedagogët tani, a ka studen që janë të interesuar realisht për të bërë këto uh, po, uh, me frutat? Po, ka dhe kanë shumë dëshirë. Kanë dëshirë. Vim për shumë të sugjerojnë për diçka më tepër, se ndoshta kam parë në rritës sociale, ose kam parë në diku tjetër, po, dhe, dhe vim sugjerojnë të për shumë zysh, me po. që këtë mund të abëjmë në këtë lojforme. Po, bashkëpunojmë bashkë me nëzënës. Me nëzënësit. Janë më te për uh, goca, vajzat, apo të gjemët? Goca të gjemët, ka dhe mosha jonë që i kanë dëshirë. A, vinë edhe... Po, ka dhe brezionë. Vinë sepse kanë dëshirë, apo kanë pasur një histori? E kanë pasion, më përpar? E kanë pasion. E kanë pasion, të gjemët. Të bëjnë diçka të bukru në familje të tyre. Aha. Qoftë të në, shtuar një të vëllinë. Në, në shtëpi ti bënë shpesh? Po. Nga këto surprizat të tila me fruta, apo kur të kërkojnë fëmijët, apo bashkësorti, në servirë një pjatë me fruta dhe tia servirë në formë më të bukur të mundë me. Në mund të, me... të servirë në pjatë të, të papunuar, të faktën. Dhe është e pa mundur, do mështë në shpinë të ndë? Të nëzirë ashtu, do atë më shikoj syri bukur. Po fëmijët? dhe ato mundohet të me imitojnë, përvërsi sa ato kam profesionet në ndryshme, por mundohet të me imitojnë të tre. Kam dy djemë dhe një vajtë, cilës i përshëndezë dhe i shumë. <laughs> Aha, Do i qërasi mami me fruta, sa po të vinë në shpi? <laughs> do i shtë kënoj si e madhe, por t'i djemë të unë kam në Angli, bazën okay. e kam martuar. Ah, oh, okej, okay. do më thënë, ti bashkë me bashortin, dëndëni me fruta, <laughs> nga nga lezeti i estetikës, të dhe... Okej, okay, ne përfundojmë të rëndafilin? Wow! filin? Wow! Oh, falim derit shumë. Ja, pra të dashë shumë, kemi një të rënda me uh, karotë ta kthej këtej, okej. Okay. Êshtë si një gondëgjë më tepër, që të rënafili i pa të qelur ende. Po, nuk ishte e që vështirë, e bërë e për pak minuta. Po, pa, dhe që se kisha më ndjetë. Më ndja di. Dhe <gjë> më thonë, kur <gjë> je pokusuar, del një gjë tjetër, po, edhe për, ka është shum, shumë shumë kënë që. Të këtë pjesë e artit, kjo do vëmë më në vetë, se ka mm -hmm. teknikat e vetë, atë mënyrës e përdorimit të thikës, se do dhe qëtësin, se më mm -hmm. dhe duar, Përveç luleve, të rëndafilave, apo nuk e di se qëfar mund të bësht tjetër, qëfar forme mund të japë është një frutje? Zog. Zog? Êshtë e thjeshtë edhe për zog, ha? Edhe lojtë të ndryshë, si që kërkojnë. Si, si të doan. si të duanë. Si shtë të gjitha pikturosh në një që, si përfaqe... Si që vjenë porosia. Në shojnë nërko... Të tashmë bruko... i kam hedhur në trejkë si punë, ishë bashkan gjitur e vejnëtëve, edhe shumë kërkuar nga njerëzit dhe e pëlqyrë. Ka filluar si trend të shmo. Më thënë ti mund të asho edhe si biznes këtë pjesë. Po, kam bërë dasë më të ndryshme. Mm -hmm. Kam bërë feje i sa ditë lindjet. Se tani nuk është nuk është ja pak të në kote fundit, uh, nuk është vetëm pjesa e pasticërisë, tortave dhe mbërsirave, tjere, tjere. Tani edhe fruta, po përdojnë... Tort me fruta. Tort me fruta. Po, të Instagram e i in, mund të shikoni. Mm -hmm. Tort me fruta, është, baza është qalqini, mm -hmm. e ndarë në pjesë të rumullakta, pas taj mbush është dekoruar me rush dhe lullë shtrydhe. Wow, dhe jetë shumë fantastike. Edhe është, është një gjë e freskët. Në ndërkohë që ti, uh, gje, duke piseduar me mua, është pam edhe mbulim fotot që në shëqëroni gjë gjithë kohës të punëve të tua, ke duar shumë të arta, shumë fantastike, dhe të urojmë që tja u shesh edhe këtë pasion të ndin edhe në zënzve të tu. Pa në... tjetër, brezit të ripë se jo. Ja dhe ishte dëshirë që ato ti mësoni. Edhe pse jo në fund fundit, kjo mund të shërbej dhe për nga ana monetare, kur këtë jetë në biznes, për është trend pëse mos përfitohet. është e vlerësuar, po do i vika që do vlerësuar të akoma më shumë. Katife, unë të falendrui shumë që me këtë të rënda filmi arom karote, sepse është një karotë po është në formë në të rënda filmi. Të... Do bësh edhe molën? Po. Përsa për mund të bësh molën? E, ta shikojmë, unë doa të bësh shipojnë. Po mos na, mos na duhet te për jo. për Shqiponjën? Jo. Do t'a gëdhëm apo do t'a bësh vetëm në si përfaqe? Vetëm në si përfaqe. Vetëm në si përfaqe. Ok. Na bëhen dy Shqiponja pastaj. Ndërkohë e ke bërë gati një skic të, po, marës, të Shqiponjës. Të vënon. E kam bërë në shpi. Për të mos në ngrënë më te për ko. Dhe këto pastaj i vendosë në pjatat ndryshme, të dekoruarat, të... Pastaj, besoj nuk është shumë e nevojshme për ti dekoruar, duke qënë se dhe vetë frutat janë në format të tila shumë tërheqëse. Sepse frutat tërheqën edhe nga një gjyra, dhe më thënë një uh, detaj shumë tërheqës, është pikërisht një gjyra. Pa. Që e bënë më të bukur një pjatë. Nëse mund t'ju të regoj, ndërkoj që zonja ka dife meret me pjesën e gëdhëndje së Shqiponjës tek këmola, kemi një mol tjetër, jo, kjo nuk është mol, kjo është rep, është rep. është rep. Po. Uh, kemi një rep në form të rëndafili. Shumë i kanë që me dhe këj. Më pëlqen. Tjetër qëfar kemi këtu, kemi kunguleshkat. Po. Kemi një kunguleshk. Kemi një... Kjo do tjetë mol. Dhe ajo është kungul. <laughs> Unë uh, nuk e di pse, po nuk përja i shëlloka me. Edhe kjo është kungull, Kjo është kongulleshk. Kemi dy të rënda fila. me të rënda e kuqë. Zoja Kadife e ka zjedur të bëjmë me, me... Ishte me panxar apo jo? Pa. Me panxar, të rënda fili kuqë. Ja edhe një herë. Të rënda i kuqë. Të rënda duhet i vendosim edhe një bishtë. Kemi dhe lullë si mund të mëngoj lullë shtrydhja. Për lullështrydhja është e vogël, maksimum e vetëm të rëndafil, mund të apërsh një tjetër? E bën zemra, e bën lojë zemra. Shme, farma, ja, edhe një të rëndafil minimalist dhe si jemi me shqiponjen? Në përfundim. Në përfundim, për të bërë një shqiponj në mol, në dhuratën që nga ka sjellë dhe sot Zonja Kadife në studio, ka vendosur të bëjmë bi shalqin a bëtësën e mëngjesit, logo në emisionin tonë, por nga nga tjetër ka vendosur që të bëj uh, pikërisht një shqiponj. Dhe ndërko, do të shkojmë në këto momente... Do të shkëm në këto momente të kërëtari i partijës demokratike Zoti Lullë Zimbasha, i cili prezenton uh, programin e ti për uh, luftën kundër korupcionit. Tarët shqiptarë janë varfruar. Prandaj, për të këthyrë Shqiprin në rrugën e zhvillimit dhe suksesit, për një ekonomi të fort, për një vend ku ja vlend bësh biznes, mësë pari duhet luftojmë korupcionit. Dhe këto janë hapat kërësorë të largojmë ramën, të godasim korupcionin jo me fushata, por në mënyrë sistematike dhe të kthejmë Shqiprin në një vend zhvillimi dhe suksesi për të gjithë. Pas të të viteve dështimit të ramës, unë jam i vedishëm se kjo nuk do tjetë e lehtë, por ne do t'a bëjmë së bashku. Si që tha dhe pak më parë, Shqipria renditet e 82 në botë mes 190 vendesh si pas raportit Doing Business 2020. Një vend këj mjafti ullët, krasuar me 4 vendet rajonit, ku Macedonia e Veriut është e 17, Serbia e 24, Malizi 50 dhe Kosova e 57. Objektivit yn është fusim Shqiprin mes 30 vendeve më të mira për raportin Doing Business. Ky është një objektiv komtar. Dhe për ta rritur këtë, ne do të nërmarim hapat e më poshtëm. Sot, Biznesi shqiptar hum shumë kohë, energji, nerva, me kontrole dhe inspektime. Për më tepër kontrole dhe inspektimet nga organet qendrore dhe lokale, janë dhe faktoret kryesor që mbajnë gjallë dhe rëndojnë faturën e korupcionit. Sot bizneset shpenzojnë ditë të vlefshme për për këto kontrole dhe inspektime. Ne do të ndryshojmë këto. Hapi parë do tjetë një moratorium 12 mungash, pra një viti tërë gjatë cili do të ndalen gjobat nga organet lokale apo qëndrore për bizneset dhe do të reformohet tërshësisht sistemi. Mirë është kështu drejt për së drejt i kretari i partijës demokratike Zoti Basha i cili po prezenton programin antikorupcion, për më te për detajet e këti programi dhe jo vetëm do të keni mundësi të ndishtni në edicionet informative me kolegët në ABC, në rikëthejmi dhe njërë të zonja Kadife, dife, cila e ka përfunduar shqiponjën në bimol, nëse mund të atregojmë të lutem edhe për para kameras, pra është kjo vepra, mini vepra e artit, që ti sa po bërë live në studion e abëtësës mëngjesit, njësit, sigurisht logarisim edhe karotën, cilën e bëre në formë të rëndafili. Dhe unë me këtë karotë, që ti madhërove mua dhe për, për mua, unë të falenderoj shumë dhe të rojë sa më shumë sukses në rrugën të tënde dhe letjet arti edhe një form shumë e mirë për shprehu pasionin, dëshirën tënde dhe për të këthyër në form përfitimi monetar. Pse jo, dhe tja ushqesh edhe brezave tjerë që vinë. Shumë falim të rrishishe me mua, sot. ishte kënajsi. Kënajsi dhe për mua.